Unë, edhe jo veç unë, po të gjithë që e përcjellin politikën dhe këto, gjithmonë dy cilësime i ka pas opozita dhe miqtë e pushtetit të katërt të opozitës. Propagandë ose sulm, po ban Vetëvendosja. E që në asnjë rast nuk mendoj, ka pas të drejtë legjitime të bëj sulm. Do më jo sulm për me të vra, po ta kritikoj në sensin e kritikës sulmin. Propaganda, cila ke propaganda? Më falë, hajde t'i listojmë këtu vetëm pak se... Çka pa ta të propagandë? A është Kosova nën sanksione? Jo, është nën masa. A është nën sanksione? Jo, nuk është nën sanksione. A është masa sanksione? Po, a kjo të Hajde masa, vetëm pak. Masa, prit, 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 prit. prit. Qëre? A është? Po, vetëm pak. Mimi, prit gash, ti ti ballafaqojmë tani. A, ke të gjitha po do, na të prit. Jo, po jo. Po them po jo. A, jas, po jo s'jap. Ose pjo. Jo, s'pjo. Jo, po jo. Po jo, s'ka. Po ka dhe pjo. Po s'ka kushtrim. S'ka po. A ka njohje për 4 vite? Ka omër që s'ka 11 shtete ka njoft. Vetëm pak, Zeqiri. Pjo. Po si pjo? Po se s'ka. Po, A ka dështuar Këshilli të Evropës? Mos e ngushto fjalën. Në qoftë se Abdullah Hoti ta bjen njohjen e Izraelit. Liberalizimi është diçka tjetër. Liberalizimi kur ka ardhur, se thotë është përgjegjëse për Hashimi ato dhe Isa pa të festu. Po, ata tjerë të kanë pru. Po mirë. Po. Po hajde t'i listojmë se ato çfarë i ka dhënë. Mirë dhe mirë, ha. A e ka dhënë tokën për Manastir Deçanit? Kush e ka dhënë tokën? A e ka nënshkru? Kush e ka dhënë tokën për Manastir Deçanit? Kjo qeveri. E pas ka dhënë që unë s'po di. A e pas ka po. dhëna? Se te qeveria o konë me dhëna? Po te kush ka qenë, se kështu po thotë... Te ata paloshat që kanë thirrë vetin avokat të komunës së Deçanit, edhe që kur është dashtë mu anku... Vendimi i gjykatës kushtetuese është. Vendimi i gjykatës kushtetuese. Po ka dalë edhe. I pa... I pa thyeshëm në këtë drejtim ose institucioni më i lartë juridik politik. Kush e pas ka dhënë prandaj? Asnjë qeveri. Sepse gjykata kushtetuese e ka dhënë. A prandaj, a po sheh që s'po rren? Kush? Se ti në qoftë se e jep Manastirin e Deçanit, edhe në qoftë se i kalon. Mora ka shku ajo? S'ka shku kërkun. Mora ka shku te, te a ja ka dhënë tokën, a ja ka dhënë tokën kishës ortodokse serbe. A e pyesim zëdhënësin e gjykatës kushtetuese. Okej, e pyesim edhe ata. Po. Kosova kurrë më e izoluar s'ka qenë. Kë kërsh be, lomo, zi. Zeo, ma izolim, që tash nuk po dina, veç Korea Veriore na e kalon. Kurti e ka bërë marrëveshjen e Brukselit aneksin e Ohrit. E ka bërë? Po. A është përgjegjës Kurti? Për çka? Për këto dy marrëveshje. Po normal që është. E po prandaj po thotë. Dhe kur e ka thonë që s'është? Jo, po, po zonja Hykmete Bajrami po thotë po i ka listuar. Hykmetja është autoritet moral etik jo, i pakontestueshëm, po si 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 opozitë. Se tani do ta po, listojmë, po. do t'i listojmë ato çështje tjera. Do ta pyesë zotin po, Matoshi. Po ta kryse unë ti me qite në në akte. Po thu në pushkatim? Jo, po nuk ishte pushkatim. Blere, jo, kërkoj, më ka bo. Shpirtin ma ka këput. Më konë me profesor e para, në qoftë se e shikon në këtë cilësim bardhezi. Shi, shi, shi çfarë thotë Zeqiri, Zeqiri thotë në qoftë se përkthen qështu bardhezi, qysh ka thonë, do të kishte notuar me notë qysh ka thonë zonja Bajrami, mhm. Atëherë, normal që del. Unë e kështu e komentu, jo zonjën Bajrami, mhm. kështu e komentu përdorimin e kanaleve zyrtare të një partie politike që mund të jetë edhe kjo formë e PR-it, marrëdhënieve me publikun. Krejt opozita dhe pushteti katërt në këtë rast, mediat, shumica, Ja kanë mojt Ison, sa herë ka fol, po rren këta, mezi kanë prit me dal dikush opozitës.